Galeria Kombëtare e Arteve përkujtoi sot në ambientet e sallës së bibliotekës piktorin e mirënjohur shqiptaro-italian Ibrahim Kodra në 2 vjetorin e vdekjes së tij. Me rastin e kësaj përkujtimore, ja u shfaq një film dokumentar me titull Art e Dimensione, si dhe 11 foto nga riorganizimi dhe restaurimi i shtëpisë muze Ibrahim Kodra në Milano. Filmimi prej 17 minutash paraqet momentet ku Kodra ekzekuton krimtarinë e tij. Kodra ka individualitetin e vet sepse ai arriti të zgjidhte idolin, ashtu siç e quante edhe ai vet, pra atë idhullin e vet, ku filloi të përdorte trekënçat, katrorët, linjat, rrafët dhe të krijonte figurën e njeriu sipas gjithë perceptimeve të tij. Por që arriti të përfitë të gjithë Mediteranean brënda pikturës e ti, dhe këte e bëndrita dhe mënyra e vendosis ngjyrave. Me gjitha ta, vepra e ti nuk është paraqitur e plot për publikun shqiptar. Kthimi të gjitha veprave në atë dhe ekspozimi i tyre në Galerinë Kombëtare të Arteve, do tjetë edhe qëllimi kryesor i drejtuesve të saj. Ne dëshirojmë në ratë parë si galeri dhe po përpiqemi që të kemi një ekspozit të plot të Kodrës dhe kemi planifikuar një të tillë brenda këtij viti. Kodra është cilësuar si një artist me vlera të mëdha në artin bashkëkohor jo vetëm në Itali, por në të gjithë Europën.